Shira të rëna gjatë ditëve të fundit në territorin e qarkut të Shkodrës kanë krijuar jo pak probleme sa i takon infrastrukturës në segmentin që lidhë Shkodrën me zonën e Vaudesit. Thuaj se në gjithë gjatësi në rrugës për shkak edhe të prurjeve të prejve nga zonat përreth ka shkaktuar probleme dhe rëshqitje dheut në këtë rrugë, në këtë segment i cili frekuentuat së të përmi nga automjetet në territorin e qarkut të Shkodrës. As kush nuk është kujtuar për marrjen e masave dhe pastrimin e kësaj zone, aq më tepër në këtë periudh ku shkak i kësaj situate mund të ketë edhe aksidentet shumë të cilat si pasojë rëshqitjeve të dherave mund të jenë të rrezikshme për drejtuesit e automjeteve. Ka qenë disa herë objekti kronikave në media, por sërish gjendja e saj nuk ka ndryshuar. Kjo rrugë e cila rëndësinë e saj e tregoi bindshëm me përmbytje që kaloi qarku i Shkodrës, ku u bë ura vetë pelidhse përmes rrugës toksore me Tiranën, vijon të lihet në arrest. Instancat përkatëse, të cilat kanë detyrim për ta mirëmbajtur e kanë lëshuar pa duar, duke e lënë të shtyj ditët në arrest totale. E përveç amortizimit të skajshëm, këtë aksi i shtohet edhe mungesa sinjalistikës, që më së shumti vërehet në orët e natës. Ajo ka qenë shpesh herë burim aksidentesh, si pasojë edhe e kthesave të shumta që ka përgjatë gjatësisë së saj, ndërsa mungojnë mbrojtëset anësore. Asnjë përgjigje zyrtare nuk është dhënë për fatin e kësaj rruge që lidh Shkodrën me Gurin e Zi dhe komunat përreth. E jo vetëm kaq, por ajo është edhe njëra nga dy rrugët kryesore që Shkodra në linjë toksore lidhet me pjesë të tjera të vendit, e po ashtu është linja kryesore e lidhjes së Shkodrës me rrethet e veriut dhe anasjelltës.